Policia e Kosovës gjatë këtij çerek shekulli të punës së saj vazhdon të jetë një nga institucionet më të besuara dhe më të respektuara të vendit tonë. Puna juaj ka qenë e rëndësishme në ndërtimin e një shoqërie ku mbizotron rendi e ligjit dhe ku të drejtat dhe liritë e secilit qytetar mbrohen. Nuk mund të flasim për policinë e Kosovës pa nderuar heronjt që dhanë jetën në krye të detyrës. Në mesin e 23 policëve të rënë në detyrë, i fundit është heroi i Kosovës Afrim Bunjaku, trimëria dhe sakrifica e cilit vazhdojnë të na frymëzojnë të gjithëve, gjersa mbrojnë sovranitetin e vendit tonë. Veprimet e policisë son në sulmet e një pasnjëshme në tri vitet e fundit nga grupet kriminale të dirigjuara nga Serbia, e veçanërisht në sulmin terrorist të 24 shtatorit vitit kaluar në banjës të Zveçanit, kanë dëshmuar se me profesionalizëm dhe guxim arrihen rezultate në misionin e sundimit ligjit, mbrojtjes së jetës qytetarëve tonë e të suverenitetit shtetëror e të integritetit territorial. Bashkëpunimi i ngushtë dhe shkëmbimi i përvojave me pjesëtarët e misioneve ndërkombëtare që ndihmuan në fillet e para të policisë tonë, ashtu si dhe përkushtimi i vazhdueshëm i policëve tonë, kanë bërë që sot policia e Kosovës të jetë institucioni më i besueshëm për qytetarët tonë, e ngritur profesionalisht, e trajnuar mirë dhe e gatshme për t'i përgjigjur çdo rreziku që cënon sigurinë e vendit tonë. Në këto 25 vite, policia e Kosovës ka dëshmuar se është një institucion i ndërtuar mbi themele të forta me një mision fisnik të mbroj dhe të shërbej, që nga ditët e para të themelimit, ajo ka qenë dhe vazhdon të jetë gardiane e rendit, ligjit dhe të drejtave të qytetarëve, duke kontribuar në stabilitetin dhe sigurinë e vendit tonë. Për 25 vite, policia ka qenë shtylla kryesore e mbrojtjes e qytetarëve, duke u përballur me sfidat pa numërta, por duke triumfuar mbi to.